njofshat e rish qyteti festave kulturore. Ai njihet si një prej 27 kantoneve nga nuk reshti ngjarjet artistike dhe sportive ditnat. Dhe kjo shihet në shpirtin e mbi 40,000 banorëve veçmas në ditën ndërkombëtare të dansit, ku flitet vetëm me ritëm dhe lëvizje. Të shohësh progresin e kombit tënd përmes gjuhës vizive të baletit. Kantoni francez i Zvicrës hapi portat dhe ndrimin e stinëve përmes energjisë rinore të shumë qyteteve me larmi gjuhësh, kulturash e traditash në një olimpiadë ndërkombëtare dansi për fëmijë. Mund të thuhet se projektuesit me dashuri të eventit për pjesëmarrësit zviceran ishin dy shqiptarë. Drejtuesi e Fondacionit Olimpiada e Baletit dhe Opera pa Kufi, Edlira Dedja, sot aktualisht këshilltare në Parlamentin Ligjor Kantonal, në simbioz me balet maestrin e njohur në Verona të Italisë, Enkel Zhuti. Një qytet që ka në përbërje të ti, pra si ambient, një liqend vërtet të bukur, dhe unë pata një ftesë nga një prej mikeshave të mia dhe vajze një akademiku, Edlira Dedja, e cila jeton prej vitesh atje, është bërë, mund të themi, edhe një personalitet i jetës shoqërore të Neuchâtelit, është pedagoge në konservator për piano, dhe vërtet për mua që një kënaqësi që unë pra të merja pjesë në një olimpiad dansi, ku peshën kryesore të organizimit dhe të drejtimit saj olimpiade e kishte një shqiptare. Fakt, ky ishte një mision i mundur i të gjithë shqiptarëve së bashku për treguar vlerat e shqiptarëve që jetojnë atje, po njëkohësisht e familjeve të tyre, e shqiptarëve jo vetëm nga Shqipëria, po nga gjithë viset shqipfolse, që ishte vlerë shumë e madhe, për faktin që fëmijët, prindërit shqiptarë dhe prindër të komuniteteve të ndryshme jetonin së bashku, realizonin aktivitete së bashku dhe për herë të parë në Neuchâtel u realizua dansi sportiv, që ishte elementi i ri që e sillnin shqiptarët. Fillimisht doja të thosha që ishte një ditë shumë e gëzuar për zviceranët në radhë parë dhe për shqiptarët, sepse në kantonin e Neuchâtelit merrin pjesë të gjithë nxënësit e shkollave 9-vjeçare të kantonit, që tregon një pjesëmarrje të madhe, sepse ka fëmijë, ka miq të fëmijëve, ka prindër, motra e vëllezër. Dhe ishte fest për mbash shqiptarët, mbasi organizatorët e kësaj olimpiade ishin shqiptarët në bashkëpunim me zviceranët, por projekti ka ardhur nga balerini shqiptar Enkel Zhuti, që e zhvillon me një sukses të jashtëzakonshëm prej 12 vjetëve në Itali. Dhe në kuadrin e festës së kërcimit që ishte në gjithë Zvicrën, u zhvillua dhe edicioni i parë i olimpiadës së baletit, ku pioneri i kësaj olimpiade ishte kantoni i Neuchâtelit. Davide Bërli ishte animatori i kësaj olimpiade, është një humorist mjaft i njohur, është balerin. Dy prej miqve të ftuar dhe të pranishëm në olimpiadën e parë të këtij lloji vinë nga institucionet e Shqipërisë, si kryetari i Akademisë së Shkencave Gudar Beqiraj dhe zëvendës ministri i Arsimit Nora Maler. Erdhën një weekend, një fundjavë për të marrë pjesë zyrtarisht dhe dy zëvendës ministre, zonja Nora Mala, zëvendës ministre e Arsimit dhe Shkencës, dhe zonja Grit Duma, zëvendës ministre e Integrimit. Të tre së bashku pra bëm, si të thuash, një trio që edhe atyre shqiptarëve atje ju dham shumë kënaqësi, sepse edhe ato më vlerësuan dhe patëm të gjithë mendimin që në të tilla aktivitete, pse jo, duhet marrin pjesë pra edhe qeveritarë dhe personalitetet të qoftë fushës së shkencës apo të artit, sepse në fund të fundit kështu ne edhe shohim me sytë ton se çfarë po bëjnë shqiptarët atje. Pikërisht ky vit i 100-vjetorit ishte, do ta quaja, vlera më e madhe e integritetit të shqiptarëve u realizua pikërisht në Neuchâtel. Atje fëmijët tan dhe po fëmijët e shqiptarëve që jetojnë atje, po që janë pjesë e kombësisë sonë, debutuan me një forcë të jashtëzakonshme të vlerave emocionale dhe të traditës shqiptare. Valli e parë ishte valli me motive popullore dhe
Ishte një koreografi e përsosur kur gjithë stadiumi duart rokiste në ritmin e muzikës shqiptare dhe ku ti ndjehesh e krenar që fëmijët që nuk kanë janë marrë ndonjëherë me balet tregonin shfaqjen dinamizmin e tyre, vlerën e tyre, botën e tyre shpirtërore, shfaqjen kënaqësinë që ishin pjesë e integritetit të cilët kishin mundësi të flisin në dy gjuhë, edhe në shqip dhe në frëngjisht. Dhe është gjë shumë e bukur që ti të realizosh identitetin tënd duke ruajtur integritetin tënd, duke ruajtur vlerat e tua dhe duke u bërë pjesë e kësaj familje të madhe europiane. David Eberly që befasia e hapjes olimpiadës ndërkombëtare për fëmijë me pantomimën Makina e kafes, elektrizoi jurinë e organizuesve dhe mbar publikun e panumër. Kjo vjen si rezultat i punës që ajo bën atje, pra një punë vërtet me një impenjim shoqëror që njihej pothuajse nga gjithë në Shatel dhe ajo çka pam ne me sytë tonë ishte një organizim perfekt i olimpiadës së dansit që bëi për herë të parë në Shatel dhe këtë organizon në një shqiptar. Ishte një sallë madhe sportive ku ulën të gjithë pa dallim pozicioni dhe posti. Mua më rastisi që vendim të ishte pranë ministrit të arsimit të Zvicrës dhe ishte një gjë shumë e bukur që ministri i arsimit dhe unë së bashku ishim ulur në sallat e stadiumit duke ndarë ato bariera psikologjike, bariera kulturore, bariera emocionale dhe duke na bashkuar një gjë shumë e madhe, edukimi për fëmijët që është vlerë reale e çdo qytetari dhe mision për çdo njerëz. Gjëra traditore me të pathënat e para dhe pas eventit na përçohet si një festë e shqiptarëve të emigruar në 100 vjetorin e pavarësisë në versionin e miqve nga Shqipëria. Nga ana tjetër, unë doja të theksoja që ke kënaqësi e madhe për mua sepse përveç pra këtyre dy zonjë nderuara kishin ardhur nga vende të tjera dhe shqiptarë të tjerë, kishte nga Londra, nga Italia, nga Franca, nga Belgjika dhe ndër ato që unë vërtet duhet përmend fort ishte edhe pjesëmarrja e njërit prej tenorëve më të mëdhej sot me emrin në gjithë botën, Sajmir Pirgu. Në atë aktivitet të gjithë deputetët apo politikanët çuditërisht nuk ishin veshur rrobën e politikanit apo deputetit, po ishin vënë në shërbim të qytetarëve që do të thotë ishin pjesë që realizonin vetë sanduiçin që u shërbenin qytetarëve për të bërë sanduiçin, për të bërë hot dogun, për t'u dhënë pijen freskuese fëmijëve. Pra ata ishin vënë atë ditë në shërbim të fëmijëve dhe kjo ishte një vlerë tjetër pozitive për t'u marrë me vete dhe për t'u dhënë si model. Ndërkohë gazetarët ishin dhe ata pjesë jo e lajmit dhe e kronikës negative, po e lajmit dhe kronikës pozitive, duke nxjerr modele dhe duke parë që po, një shoqëri ndërtohet atje ku ti promovon modelin. Për bërjet e kësaj olimpiade ishte menduar dhe që vërtet një gjetje nga ana e Lirës që aty të kërcenin për të përshëndetur, jo për të konkuruar, një grup balerinësh, kërcimtarësh, shqiptar, të veshur të gjithë me bluze flamurit shqiptar, pra kuqezi, dhe që vërtet ishin edhe ato në aspektin, po themi, profesional, ishin edhe ato në të njëjtin nivel me ato që konkuruan, dhe që vërtet i dhanë mjaft bukuri dhe në një farë mënyre sikur e shqiptarizuan vetë olimpiadën dhe që mund të them që në kuadrin e 100 vjetorit ky mund të ishte një aktivitet vërtet promovues edhe për Shqipërinë, sepse u fol aty mjaft edhe për Shqipërinë. Por cila është vlera dhe rëndësia sportive një olimpiade ndërkombëtare të baletit për fëmijë? Si u ritakuan komuniteti shqiptar dhe personalitetet në perëndim? Gjithë jeta ime shkoi në sport pa ju ndarë asnjë çast, unë mund të them që olimpiada nga vetë emri, pra nënkupton bashkimin e njerëzve, nënkupton një lloj mesazhi për paqen, nuk është e rëndësishme shumë të dalësh i parë, e rëndësishme është të marrësh pjesë në gardë, marrësh pjesë pra në olimpiadë. Dhe kjo vërtet është diçka e bukur dhe që edhe këtu kjo u manifestua në këtë pra që kishte marrë emrin olimpiada e dansit, pati vërtet një lloj entuziazmi ka të gjithë bashk, nuk pati probleme kur u ndan çmimet, absolutisht nuk kishte probleme të tilla. Kështu që nga kjo pikpamje un them që vërtet ishte diçka e bukur që në fakt me sa bisedova dhe me zëmës ministren e arsimit, edhe ne këtu në Shqipëri e organizojmë të tilla evente, të tilla pra aktivitete,
dhe që për mua vërtet janë gjë shumë e bukur. Por fakti që ato patën si ide që të ketë një këngë përshëndetse apo hapse olimpiadës dhe këtë ta këndojë një djalë nga Shqipëria, ishte vërtet diçka e bukur, një gjetje që u bë nga organizatorët dhe që në fund fundit të i gjithë ky ekip shqiptar prezantoi veten mjaft bukur. Mund të themi për një familje e cila punon në Bruksel, bashkëshorti ishte avokat që merret me çështjet e së drejtës së shqiptarëve dhe të emigrantëve dhe zonja punonte në një nga institucionet më të rëndësishme të politikave që realizohen në të drejtat në të drejtën në Bruksel, së bashku me fytyturë që kishin ardhur për të marrë pjesë, pra ishin të tërë të ftuar miq për të marrë pjesë në këtë event. Pika e majës së Duart Rokitjeve ishte performimi i maestro Ankel Zhutit me balerinën e njohur italiane në Verona, Francesca Porta. Ka gati 22 vjet që unë jam larguar nga Shqipëria. 12 vjet më përpara, veç profesionit tim si kërcimtar i baletit klasik, u mundova dhe bëra tentativën e parë në qytetin ku jetoj në Itali për të organizuar shkollat e qytetit, shkollat publike. Projekti doli me sukses. Menjëherë mbas projektit të parë, organizova dhe vazhdoj të organizoj gati në të gjithë qytetet e Veriut dhe qendrës Italisë. Surpriza më e bukur e festës olimpike, na zbulohet himni i qytetit të Neuchâtelit, realizuar nga tre artistë shqiptarë me interpretim të talentit të njohur, Dilan Reka. Himni i olimpiadës ishte edhe surpriza më e madhe e ditës, mbasi erdhi një këngë nga Shqipëria e kompozuar nga kompozitori i shquar dhe shumë i talentuar Edmond Zhulali, u këndua nga rockstari më i ri Dilan Reka, që ishte një mrekulli atë ditë, që bëri të ngrihen pesh jo vetëm gjithë nxënësit që ishin pjesëmarrës në olimpiadë, por dhe prindër dhe spektator nga salla. Për sa i përket këngës që vërtet u bë që në momentin e parë u bë hymn për Neuchâtelin, sepse ishte një këngë e shkruar mund të them me shpirt nga zonja Elira, e shkruar në frëngjisht dhe e sjell këtu në Shqipëri para 2 muajsh me idenë që kjo, domethënë, të merrte jetë duke realizuar pra muzikën e kësaj këngë Edmond Zhulali, i cili edhe ai e mori vërtet me shumë kënaqësi dhe punoi duke realizuar në fund pra një këngë mjaft të bukur. Unë vërtet dua ta falenderoj Mondin, sepse në fund të fundit jetërsimin kjo këngë e mori në përmjet muzikës që të gjithë atje e pëlqyen mjaft. Dhe u këndua vërtet me një lloj, domethënë, niveli artistik mjaft bukur edhe nga Dilan Reka, i cili pati dhe fatin e madh që këtë këngë ta këndoi me një kor masiv që mbase unë s'kisha parë ndonjëherë deri më sot, sepse ju bashkuan përveç 250 balerinëve, ju bashkuan dhe rreth 100 vetë të tjerë nga salla që ulën pra nga pallati i sportit për ta kënduar këngën në kor me Dilanin, sidomos refrenin, që është vërtet mjaft i bukur. Pra, është diçka që duhet vërtet të vlerësohet. Një këngë e shkruar në gjuhën frëngjishte nga një shqiptare, e kompozuar, e orkestruar dhe e miksuar, pra edhe e regjistruar në studion e një kompozitori shqiptar. Ajo që ishte e bukura ishte fakti se në momentin kur u këndua e gjithë salla ose e gjithë stadiumi u ftua që të bëhej pjesë e këngës dhe në një moment u kuptova që kufit që vendosin njerëzit, barierat që vendosin njerëzit ndahen atëhere kur shpirti, kur fjala, kur emocioni, kur pusqeshja, kur ngazëllimi, kur dashuria, kur ndjenja triumfon mbi çdo gjë. Emocioni i lartë i këtij akti qytetar na përçohet nga akademik Gudari, por çfarë tjetër e përbën mrekullinë shqiptare në Zvicër dhe si raportohen gjeneratat me formën kaq të thjeshtë e komunikuese të një olimpiade. Kemi disa vërtet emra të mirë njohur tashmë në botë që në
këtë vit, pra të 100 vjetorit të pavarësisë, ne me ato mund të realizojmë fare bukur një koncert ku mund të marrin pjesë pra të gjithë këta emra dhe që tjetë mund zemër të Europës. No, mund tjetë, po themi në Bruxelles, mund tjetë në Paris, mund tjetë në Vienë, dhe që vërtet këto janë, sepse nga biseta që bërë me Sajmirin, janë të gatshëm të marrin pjesë për të treguar pra dhe vlerët e sotme të shqiptarëve. Nëse ne të gjithë së bashku realizojmë në pozicionet tona, në detyrën tonë fisnike, duke pranuar edhe gabimet që të bëjmë, duke dashur të regulojmë diçka më të mirë, duke e parë perspektivën në pozitivitet, unë jam e bindur që shoqëria bëhet më e mirë, unë jam e bindur që bota bëhet më e vogël, unë jam e bindur që gjëja njerëzore bëhet më e përsosur në llojin e saj. Fituesit e Olimpiadës sipër të na rizgjuar thirrjen e të parëve zviceran ishin grupi nga periferitë e kantonit të Neuchâtelit me motiv dansi, aktin e mjeles së lopës të famshme Milka. Projeksioni gjithçka e të vlerë nis me formulën të dish dhe të bësh të duar. Dhe këtë realizuesi ditën të na servirin më së miri. Tingulli i harmonisë mes kombëtares dhe europianës mori pamjen e një ngjarje plot jetë në festën fëmijore të dansit.